Qual é a Matheusa? Ei, thoi Natasha u hi më vlua ashtu të E gjujten. më imblua gjëra vindë. Kukur. Nga luga gjëra vindë, shi. E, as njoni s'ma thejer heq. S'm pëlqen as njoni. Janë tipa që fokusohen kështu të dormi i herë, kështu rrrr, kërkojnë çdo gjë, kërkojnë me brodhë. Nuk nuk me brodhë. A dinte që mate që kam unë kam në 6 muaj vetëm të falë? 6 muaj vetëm të falë, pa e pulë të asë njerë. Po të... Pa e pulë të asë njerë, vetëm të falë, flitë që është dorë e sekondë, Këtë me është te. ma ndryshe kur... Jo është dorë e sekondë, flitë që në gjesë e në darkë. Se dhe ajo shkollë në punë edhe unë punë, e kuptan? Kuku mirë basë se që të në atë pjesën që ja këmë bëhën e anës. Kjo është i smutë seksualisht. E, mi është të dulë që ja. Edhe jashtë, kështu bënë edhe jashtë. Kështu bënë edhe jashtë kjo. Kështu bënë edhe jashtë. I mdallë që pishim kafe neve, sa pa, që shuaj hini ma bet njëherë, dy, e në tretë kërë më fëtante për kafe, i thëshë e s'kam ko. Qështu i nga të smej kjo femra të lokal? Po, i bie për mua është ofendim, se ti kur efton t'i këmë për kafe, nuk mund është me hi mua bet me tjere, këpëton? Po. I bie që hajtëm po t'marë për shoqëri, ti se s'kam me ke marë. Kështu i pjena përra. E, po, unë pak shoqëri kam. Ha me hati, na qitë të calullo ti përheci me... Këto do vesh tani, do t'i Ako kuros. më sus brazë ti. Është e shumë më gjësi keq kjo. Jo, pala i. Ja thash në sypa se jo tu të kam e të që s'gjenë omretësh. Omretësh. Unë e le shoqërinë time që kam, se nuk du të ofendoj dhe tu, kam shoqëri tjetër niveli, thash. Jënë të nivel televizionin. S'po përmen shumë e me emrat të televizionëve kombëtare, si asaj që fillon e me rë, Rozës, e të tjerë me radhë, që dalë me ta për kafe. E kupton ti, unë vi, dalë me ty për respekt për hirë shoqërisë, për të hirë që kemi dalë, që hyrë të dalë familjare, e po unë nuk mund t'u lbeten ashtu. Jo, s'ban. Nuk ban. Se shumë bukur unë një mas dite kam kisha, me një mas dite djelave kam pas, i kishëm pushim. Një mas dite unë tera të kushtova ty dhe ti vaj dhe flet me tje, pëse një mas dite e kushtoj familjes time, me dal me ta. Pëse tri unë dal me ty, që s'ma di vlerën. Që s'ma di e shoqerin. Jo, më vaj. Më nuk disa herë, a s'kam dal për kafe, qërë atëherë. Kur dollë që kjo aplikimi ja kam dërguj, thash apliko, kaq. Jo, po si arë si se, thash nuk e di, thash unë a kej nëmën telefonit, thash. Qoj atë që kërkohet të ty, thash unë edhe fol me ta, thash. Si arë në to, thash. E ditën e parë kërë këmë taku, aty jashtë gjithkonë, gjurke. Që aty janë i si të ma shprej me njëherë pëlqimi. Ma një dhe unë të pëlqej si shoqe, po me të pëlqej dikush për ma shumë e nonsens për aji që pak ditë, e kupten? Se në të koqe dhe me ty ditë natë dhe pa e fillu më pëlqej më bani ma besë e nga shkon të ma beti pa hile ti pa hile unë, e kupten? Po jo që natë dhe pa unë, Na natë dhe dytë me fillu me të këtë, me jo. ime ta bone, ti pëm pëqen me të pas kështu, ti më më thonë, pëm pëqen si femën edhe kështu. Shumë ndryshe na i kem pas bisedën. 100 euro shkë. Një sëmarë, jo, se dy vetë janë mungi. Po ke 130 e kopë, një A një 130, një 130, këtu më përshime për lukse, ju bjen shumë ma shumë se do një unë. Somil të Une në mosë vjere. Qërë unë, unë e du një box do një. A jatë në qërësh? So për mur, ti zavën zbob, edhe aj mes të mbën ushqim më ungër mish, sa në shtrajta, unë e du veç një udlës. E kuptoj. Me nutlës, me cigara, unë e moj vetëm, unë e di shë moj. Nuk lipi, asë si, asë asë si. Shka dhe një me bu vetëm. Sa përshdoj nutlës, 3-4 anë? 7 cent bërë në rëllot. 7 cent, pra, fix.
A di sa lirë kushtoj nudlës? Orë në një dit me hëngë veç mija. Shtau të se më bëna jopi matë mirë, bre? Bjure ke petla me hëngë një dit. Ne kena kursy.